Në lagjë nëmë 5, rruga Malicmuqa sot, rruga Kasem Dursi, këtu është zbuluar në vitin 27 nga Vajir Toqi mozaiko që njëhet me emër mozaiko me hipokamp. Këtu, deri tek rruga, aji është po 5 metra me 10. Po mozaiko që njëhet me figura e hipokampit, është një mozaik rreth 50 metra katror, i zbuluar në fillim nga profesor Toqi, pastaj vazhdoi zoti Mojkon Zeqa. Kjo është në përmasat reale? Po reale, dokumentacioni ka një sken, ka një rozet madhe 2 metra 30, pastaj ka në katër cepa ka figura dy me hipokamp dhe dy me Eneidin. Edhe mirë. Kjo është një mozaik më të bukur, bardhezi e shekut parë dhe dytë. Të e reston, pas kështë. Kjo është pamja reale e mozaikut nëse do të hapnin trotuarin? Po, është bërë një lloj konservimi, fillimisht, po kushtet janë të jashtëzakonshme. Është në ujë gati, është bujë ran, plasmas, si, ato. Po bërë një riprodhim direkt, kemi guri 1x1, 1x1 është kubiku,